Përshëndetje të dashur miq. Vazhdojmë me këtë pjesë të dytë të pyetësorit në lidhje me marrjen e pasaportës britanike. Atëherë pyetja e parë: Which of the following is a fundamental principle of British life? Cili është parimi thelbësor I jetës britanike? Individual liberty is the answer, or is the correct answer. Pra, liria individuale është përgjigjja e duhur. How is New Year's Eve called in Scotland? Si quhet pragu I vitit të ri në Skoci pra? In Scotland, the 31st of December, or New Year's Eve, is called Hogmanay. Në Skoci, 31 dhjetori, pra pragu I vitit të ri, quhet ndryshe Hogmanay. Why did Henry VIII establish the Church of England? Pse Henry VIII krijoi kishën e Anglisë? To divorce his first wife, Henry needed the approval of the Pope. When the Pope refused, Henry established the Church of England. Për të divorcuar gruan e tij, Henry kishte nevojë për aprovimin e Papës. Por kur Papa e refuzoi këtë gjë, atëherë ai krijoi kishën e Anglisë. What is the name of the long war that English kings fought with France in the Middle Ages? Cili është emri I luftës së gjatë që mbretërit anglez luftuan me Francën në mesjet? English kings fought a long war with France called the 100 Years' War, even though it actually lasted 116 years. Mbretërit anglez luftuan një luftë shumë të gjatë me Francën, të quajtur lufta 100 vjeçare, edhe pse faktikisht ajo zgjati 116 vite. Who was supported by clansmen from the Scottish Highlands and raised an army in 1745? Kush u mbështet nga klanet e malësisë së Skocisë dhe mblodhi një ushtri në vitin 1745. In 1745, there was another attempt to put a Stuart king back on the throne in place of George I's son, George II. Charles Edward Stuart, Bonnie Prince, Charlie, the grandsons of James II, landed in Scotland. He was supported by clansmen from the Scottish Highlands and raised an army. Pra, në vitin 1745, u bë një përpjekje tjetër për të vendosur një mbret Stuart, pra mbret të dinastisë Stuart, në fronin mbretëror, në vend të djalit të parë të George-it, pra George II. Dhe ai që erdhi ishte Charles Edward Stuart, Bonnie Prince Charlie, që ishte nipi I Jamesit të dytë. Dhe ai zbarkoi në Skoci, pra. Ai u mbështet nga klanet, nga malësitë e Skocisë dhe ai mblodhi një ushtri. Pra përgjigja e pyetjes, pra kush u mbështet nga klanet e malësisë skoceze për të mbledhur një ushtri është Charles Edward Stuart, ose ndryshe I quajtur Bonnie Prince Charlie. If you think someone is trying to persuade you to join an extremist or terrorist activity, who should you contact? Në qoftë se ju mendoni që dikush po përpiqet t'ju bindë juve që ju të bashkoheni me një aktivitet ekstremist apo terrorist, me kë duhet të kontaktoni ju? If you think someone is trying to persuade you to join an extremist or terrorist cause, you should notify your local police force. Në qoftë se ju mendoni që dikush është duke u përpjekur që t'ju bind ju që të bashkoheni me një kauzë ekstremiste apo terroriste, ju duhet të njoftoni forcën policore vendase. It is compulsory for 16 and 17-year-olds to join the National Citizen Service Program. Është detyrueshme ose është me detyrim për 16 dhe 17 vjeçarët që të bashkohen me programin e shërbimit qytetar kombëtar. False, e gabuar, pra nuk është e detyruar. The National Citizen Service Program, which gives 16 and 17-year-olds the opportunity to enjoy outdoor activities, develop their skills, and take part in a community project. Therefore, it is optional. Pra,
Programi i shërbimit qytetar kombëtar i jep mundësi 16 e 17 vjeçarëve për të shijuar veprimtaritë në ambient të hapur, në terren të hapur, që të zhvillojnë aftësitë e tyre dhe të marrin pjesë në projektet komunitare. Pra, zgjedhja është opsionale, nuk është me detyrim. What is the name of the tour guides that tell visitors stories about the Tower of London's history? Cili është emri i guidave turistike ose ciceronëve që i tregojnë vizitorëve histori për historikun e kullës së Londrës? Tours are given at the Tower of London by the yeoman warders, also known as beef eaters, who tell visitors about the building's history. Pra guida turistike në kullën e Londrës mbahen nga rojtarët yeoman, gjithashtu të njohur ndryshe si beef eaters ose nga historia pra quhen ngrënësit e mishit të viçit, sepse dikur nuk paguheshin me rrogë, por paguheshin me mish viçi, pra nga historia britanike. Janë këta pra të cilët i tregojnë vizitorëve për historikun e ndërtesës. Which two countries developed the Concorde, the world's only supersonic commercial airliner? Cilat dy shtete zhvilluan Concordin, që është, po e themi, avioni supersonik, pra me shpejtësinë e zërit? Britain and France developed the world's only supersonic commercial airliner, Concorde. Pra dy shtetet që zhvilluan avionin Concorde, pra supersonik, ishin Britania dhe Franca. Where is Snowdonia located? Ku ndodhet Snowdonia? In Wales. So Snowdonia is in Wales. Ndodhet në Wales. Who wrote Sherlock Holmes? Kush e shkruajti historinë pra me detektiv Sherlock Holmes? Sir Arthur Conan Doyle is the author of Sherlock Holmes. Pra, Sir Arthur Conan Doyle është autori i librit Sherlock Holmes. Which country was invaded by Germany in 1939? Cili vend u pushtua nga Gjermania në vitin 1939? Germany invaded Poland in 1939. Pra, Gjermania pushtoi Polonin në vitin 1939. Lake District is the largest national park of England, and this statement is true. Pra, distrikti i liqenit është parku kombëtar më i madh i Anglisë. What is the name of the area in London where famous theaters are located? Cili është emri i zonës në Londër ku teatret të famshëm janë të pozicionuara? London's West End, also known as Theatreland, is particularly well known for its theaters. Pra, adresa London's West ose qoshi perëndimor i Londrës, gjithashtu i njohur si vendi i teatrave, njihet veçanërisht pra ose është i mirënjohur për teatrët e tij. Which are the key roles of school governors? Cilat janë po e themi rolet kyçe të drejtuesve të shkollave? Governors and school boards have an important part to play in raising school standards, setting the strategic direction of the school, and ensuring, monitoring and evaluating school performance. Pra drejtuesit dhe bordet e shkollave kanë një pjesë të rëndësishme për të luajtur në rritjen e standardit të shkollës. Drejtimi strategjik i shkollës, sigurimi, monitorimi dhe vlerësimi i performancës së shkollës gjithashtu. What led the American colonists to want their independence from Britain? Çfarë çoi ose cila ishte arsyeja që çoi kolonitë amerikane që të kërkonin për pavarësinë e tyre nga Britania? The British government wanted to tax the colonies. Qeveria britanike donte të taksonte kolonitë. When did the Black Death take place? Kur ndodhi vdekja e zezë, pra? In 1348, Middle Ages, the Black Death came to Britain. Në vitin 1348, pra në periudhën mesjetare, vdekja e zezë erdhi në Britani. Who was the leader of the suffragettes, the group that campaigned for women's rights to vote? Kush ishte udhëheqësja e sufragatëve ose
udhëheqësja e grave që kërkonin të drejtat e tyre për të votuar, pra. Grupi që bëri fushat për të drejtat e grave që të votonin. Emmeline Pankhurst was the leader of the suffragettes. Pra, drejtuesja e kësaj fushate ishte Emmeline Pankhurst. Cardiff is the capital city of which country? Cardiffi është kryeqyteti i kujt vendi? The capital city of Wales is Cardiff. Pra, kryeqyteti i Walesit është Cardiff. During the Great Depression in the 1930s, which industry was badly affected? Gjatë depresionit të madh në vitin 1930, cila industri u ndikua shumë keq, pra u ndikua shumë nga depresioni i madh. During the Great Depression in the 1930s, the traditional heavy industries such as the shipbuilding were badly affected. Gjatë depresionit të madh në vitet 1930, industritë tradicionale të rënda, siç ishte ndërtimi i anijeve, u ndikuan për keq, pra ndikuan në mënyrë negative. Who was the first man in the world to run 1 mile in under 4 minutes? Cili ishte burri i parë në botë i cili vrapoi për 1 milje në më pak se 4 minuta? Sir Roger Bannister was the first man in the world to run a mile in under 4 minutes in 1954. Pra, Sir Roger Bannister ishte burri i parë në botë që vrapoi për 1 milje në më pak se 4 minuta në vitin 1954. What was the last battle between Great Britain and France? Cila ishte betejë e fundit që ndodhi midis Britanisë së Madhe dhe Francës? In 1815, the French wars ended with the defeat of the Emperor Napoleon by the Duke of Wellington at the Battle of Waterloo. Në vitin 1815, luftrat franceze përfunduan me mposhtjen e perandorit Napoleon nga Duka i Wellingtonit në betejën e Waterloos. Which flower is associated with Wales? Cila lule shoqërohet me emrin e Walesit? The flower associated with Wales is the daffodil. Lulja që lidhet me emrin e Walesit është daffodil. During the reign of Charles II, parts of London were destroyed, and what was the cause of this destruction? Gjatë sundimit të mbretit Charles II, pjesë të Londrës u shkatruan. Dhe cili ishte shkaku i këtij shkatrimi? During Charles II's reign, a great fire destroyed much of the city, including many churches and St. Paul's Cathedral. Gjatë sundimit të Charlesit II, pra, një zjarr i madh shkatroi pjesën më të madhe të qytetit, që përfshinin shumë kisha dhe katedralen e Shën Paulit. Edhe quhet ndryshe The Great Fire of London, pra zjarri i madh i Londrës. How often are general elections held in the UK? Sa shpesh mbahen zgjedhjet e përgjithshme në Mbretërinë e Bashkuar? MPs are elected at a general election which is held at least every 5 years. Members of Parliament, pra pjesëtarët e parlamentit, zgjidhen në zgjedhjet e përgjithshme, zgjedhje të cilat mbahen çdo 5 vite, ose të paktën çdo 5 vite. Scotland has its own banknotes, which are valid everywhere in the UK. And this statement is true. Skocia ka prerjen e saj të parave, pra kartmonedhat e saj, të cilat janë të vlefshme kudo në Mbretërinë e Bashkuar. What charity works to preserve important buildings, coastline and countryside in the UK? Çfarë organizate bamirëse punon për të ruajtur ndërtesa të rëndësishme, vije mbretëretare dhe periferinë e Mbretërisë së Bashkuar? The National Trust is a charity that works to preserve important buildings, coastline and countryside in the UK. Pra, organizata National Trust është një organizatë bamirëse që punon për të ruajtur ndërtesa të rëndësishme, vije mbretëretare dhe periferinë e Mbretërisë së Bashkuar. Great Britain refers only to England, Wales and Scotland. Britania e Madhe i referohet vetëm Anglisë, Walesit dhe Skocisë. And this statement is true. Dhe ky pohim është i vërtet. Who was the tribal leader who fought against the Romans? Cili ishte udhëheqësi që luftoi kundër romakëve? One of the tribal leaders who fought against the Romans was Boudica, the queen of Iceni in what is now eastern England.
Pra një prej udhëheqësve të fisëve të cilët luftuan kundër romakëve ishte Boudica, mbretëresha e Iceni që tani njihet ndryshe si Anglia lindore. Which two houses form the UK Parliament? Cilat dy shtëpi formojnë parlamentin e Mbretërisë së Bashkuar? The UK Parliament is formed of the House of Commons and the House of Lords. Pra, parlamenti britanik formohet nga House of Commons, që është shtëpia e të përbashkëtëve, and the House of Lords, dhe shtëpia e lordëve. When did women get the right to vote at the same age as men? Kur morën gratë të drejtën për të votuar në të njëjtën moshë si burrat? In 1928, women were given the right to vote at the age of 21, the same as men. Në vitin 1928, grave ju dha e drejta për të votuar në moshën 21 vjeçare, e njëjta moshë pra si burrat. Who is the head of the Church of England? Kush është kryesori i Kishës së Anglisë? The monarch is the head of the Church of England. Monarku është, po e themi, kryesori së koka e Kishës së Anglisë. What sort of event is the Grand National? Çfarë lloj ngjarjeje është kombëtarja e madhe? The Grand National is a horse racing event. Pra, Grand National është një garë kuajsh. Who supported King Charles I during the Civil War? Kush e mbështeti mbretin Charlesin e parë gjatë luftës civile? During the civil war between the king and the parliament, the country split in those who supported the king, and they were the Cavaliers, and those who supported the parliament, the Roundheads. Gjatë luftës civile midis mbretit dhe parlamentit, atëherë vendi u nda në dy grupe, në ato që mbështesin mbretin, që ishin kavalierët, dhe ato që mbështesin parlamentin, që ishin Roundheads, që në shqip do të përkthej kokë rrumbullakët. Where was Anne Boleyn, the wife of Henry VIII, executed? Ku u ekzekutua Anne Boleyn, gruaja e mbretit Henry VIII? Anne Boleyn was unpopular in the country and was accused of taking lovers. She was executed at the Tower of London. Pra, Anne Boleyn ishte me një popularitet shumë negativ në vend dhe akuzoi për shkak të dashurve të shumë që kishte, pra ajo u ekzekutua në kullën e Londrës. What type of character was played by Charlie Chaplin? Çfarë lloj personazhi u luajt nga Charlie Chaplin? Sir Charles, or Charlie Chaplin, became famous in silent movies for his tramp characters and was one of many British actors to make a career in Hollywood. Pra, Sir Charles Chaplin u bëj famshëm në filmat e heshtër ose filmat pa zë për personazhin e tij të famshëm Endacak, dhe ai ishte një prej shumë aktorëve britanik që bën një karrierë të suksesshme në Hollywood. You have to be at least 21 years old to stand as MP. Duhet të jesh të paktën 21 vjeç për të kërkuar të drejtën para për të bërë pjesëtar i parlamentit. But this statement is false, por ky pohim është i gabuar. Anyone aged 18 or over can stand for an election as an MP, but they are unlikely to win unless they have been nominated to represent one of the major political parties. These are the Conservative Party, the Labour Party, the Liberal Democrats, or one of the parties representing Scottish, Welsh, or Northern Irish interests. Pra, çdo kush i moshës 18 vjeç e sipër mund të kandidojë për zgjedhjet si pjesëtar i parlamentit, por nuk ka gjasa që ata të fitojnë. Vetëm në rastet kur nominohen për të qenë përfaqësues të partive politike kryesore në vend. Dhe këto parti kryesore janë Partia Konservatore, Partia e Punës, Demokratët Liberal, sikurse edhe parti që përfaqësojnë interesat e Skocisë, Walesit apo të Irlandës së Veriut. Dakor, pra kjo ishte pjesa e dytë me pyetjet dhe përgjigjet e pyetësorit për pasaportën britanike. Besoj që na mbeten edhe 6 video të tjera shpjeguese, pra sikur si ju thash, janë goxha pyetje, por nuk është se janë të vështira, pra mjafton ti dëgjosh disa herë video dhe janë gjëra që memorizohen shumë lehtë. Ju falenderoj dhe dëgjojmë në video të tjera.